Erneta Lidhemi sërish bashkë sepse kadreja nga parlamenti sa i takon votimit të projektligjit për frenimin e largimit të mjekve apo jo. Çfarë ka ndodhur? Me sa vota është votuar? Majoranca vendosi që projektligjin e bërë publik ditën e djeshme me vendim të këshillit të ministrave ditë në seancën e fundit të kësaj legislature, pra në 20 korik të miratohet dhe më pas pra të filloj të hyrë në fuqi. Deputetët socialist atë menduan që ky projektligj duhet të kaloj me procedurë të përshpejtuar, ku diskutimet në komisionet parlamentare do të kalojnë shpejt, pra brenda 2 javëve dhe në datën 20 korik, projekt ligji i cili parashikon të frenoj largimin e mjekve nga vendi të hy në fuqi, pra të miratohet dhe të filloj zbatimin. Kjo nisma e majorancës, pra për ta përshpejtuar hyrje në fuqi të draftit sa i përket frenimit të largimit të mjekve nga vendi, duke parashikuar që studentët të cilët përfundojnë studimet duhet të kryen 5 vjet shërbim në sistemin shëndetësor në Shqipëri dhe më pas të mund të marrin diplomën e tyre të mjekësis, të hyrë në fuqi sa më shpejt dhe të frenoj atë që quhet fenomeni largimit të mjekve. Kjo iniciativ sigurisht që u kundërshtua nga ana e opozitës, të cilët thanë se nuk mund të kalohet në mënyrë kaq të shpejt dhe pa marrë edhe mendimin e grupeve të interesit që në këtë rast janë studentët. Megjithatë, kjo nisma do të kaloj me sa duket në datën 20 korik, ndoshta më shpejt se ç'ishte parashikuar në fillim. Erneta, faleminderit për këtë përmbledhje.